الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Falenderojmë Allahun e lartësuar dhe lusim atë që salavatet e ti të jenë për të dërguarin e fundit pas të cilit nuk kam të dërguar tjetër nga Zoti. Vazhdojmë të jemi me librin e Begrat El Edebul Mufrad, Edukata e Veçuar. Një libër i çmuar i një dietari të madh si që ishte Imam Buhariu, Allahu e Mëshiroft. Jemi në kapitullin e sjelljes së mirë me prindërit. Temat, çështjet që ky kapitull përmban, shpërblimet që përmenden për atë i cili sillet mirë me prindërit e tij, por në të njëjtën kohë edhe pasojat e keqia dhe ndështimi që përmendet për atë person i cili nuk sillet mirë me prindërit e tij. Tema e radhës që sjell autori Allahu e Mëshiroft është sjellja e mirë me prindin i dhujtar. Pra çfarë gjykimi ka të sillesh, çfarë gjykimi ka prindi i dhujtar? I dhujtaria që ai ka, pra jo besimi i drejtë, fakti që ai nuk është musliman, a është një argument apo është një arsye justifikim që fëmia të sillet jo mirë me prindin e tij? Në temën e kaluar, temën pararendse, autori tregoi se nuk lejohet të kërkosh falje për prindin nëse ai është i dhujtar. Kjo për arsyen se Allahu i lartësuar nuk e fal i dhujtarin, nuk e fal shirkun, nuk e fal kufrin, mohimin. Inna Allahe la yaghfiru an yushraka bi. Allahu nuk fal kur i bëhet i dhujtari, shirk ati. Por lejohet që fëmia të lutet për të mirën e prindit në çështjet e tjera, të lutet për udhëzimin e tij, të lutet për mirësi për të në këtë botë dhe udhëzimin e Allahut të lartësuar. Dhe fakti që prindi është i dhujtar nuk do të thotë që nuk lejohet apo nuk duhet të sillesh mirë me të. Përkundrazi, sjellja e mirë me prindin është detyrë për fëmijën, si kur ai është besimtar, ashtu edhe kur ai nuk është besimtar. Jo vetëm kaq, por sjellja e mirë me prindin është detyrë për fëmijën si gjatë jetës së tij, pra kur ky prind është gjallë, por edhe pas vdekjes së prindit. Dhe sjell autori Allahu Mëshiroft këtë temë, sjellja e mirë me prindin, duke dashur të na tregojë se nëse themi dhe nëse në fen ton është rregull që nuk lejohet të kërkosh falje për prindin nëse ai është i dhujtar, derisa ta lërë i dhujtarin, ta lërë mohimin e tij dhe të hyjë në Islam, kjo nuk do të thotë që nuk duhet të sillesh mirë me të, pra kjo nuk do të thotë që nuk duhet të kesh marrëdhënie të mira me të, kjo nuk do të thotë që nuk duhet të përkujdesesh dhe të shërbesh atij. Jo. Sjellja e mirë, përkujdesja dhe shërbimi ndaj prindit janë detyrë edhe nëse ai nuk është musliman. Dhe kjo tregon bukurinë e kësaj feje, e cila nuk ja mohon meritat askujt, edhe nëse ai nuk është besimtar. E urdhëroi fëmijën besimtar që të sillet mirë me prindin e tij jo besimtar për shkak të sakrificës së madhe që ka bërë ky prind gjatë rritjes së këtij fëmije dhe për shkak se ekzistenca e kësaj fëmije është pasojë dhe sebeb i dy prindërve të tij. Dhe sjell autori Allahu Mëshiroft të hadithin e sahabit të nderuar Sa'd ibn Abi Waqas, Allahu qoftë i kënaqur me të, i cili të regon dhe thot se për mua kanë zbritur 4 ajete kuranore në librin e Allahut të lartësuar. Dhe i përmend ato duke thënë, nëna ime u betua që nuk do të hante dhe nuk do të pinte deri sa unë të lija të braktisja Muhammedin alayhi salam. Atëherë Allahu i lartësuar zbriti ajetin kuranor, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tut'ihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Nëse ata, pra prindrit, të urdhërojnë dhe këmgullin që ti të më bësh mua shirk, ortak, idhujtari, atëherë mos ju bind atyre në këtë gjë, por në çështjet e tjera të kësaj bote, sillu mirë me ta. Rasti i dytë thotë, ka qenë kur mua më pëlqeu një shpatë që ishte mbetur nga plaçka pas përfundimit të luftës.
I thash të dërguarit të Allahut, oj dërguari Allahut, ma dhërua muar të shpat. Atëherë Allah i lartësuar zbritja etin kuranor, jes e lune ka anil enfal. Të pyesin ty o profet për enfal. Dhe enfal është plaçra e mbetur pas përfundimit të luftës me pabesimtarët. E treta, një herë unë sëmura thot, dhe erdi dhe më vizitoj profeti a.s. Edhe i thash, o i dërguari Allahut, unë dua të ndaj pasurin time. Prandaj, a më lejohet që gjysmën e saj t'ja lë me testament dikujt? Profeti a.s. tha, jo. Atëherë, thot Sadi e pyeta, po një të tretën e saj, profeti a.s. heshti, gjë që të rëgoj se një e treta është e lejuar. Dhe rasti i katërt, kur unë piva një herë alkol me disa njerëz nga ansarët, edhe njëri prej tyre më goditi me kockën e nofullës së një deveje. Erdha dhe ja tregova këtë gjë profetit a.s. dhe Allahu i lartësuar zbriti ajetin ndaluës përfundimtar, të ndalimit përfundimtar rreth alkolit. Ky është hadithi i Sa'dit, të cilin Sheikh Albani, Allahu mëshiroft, e gjykon si të sakt. Thot fillimisht Sa'd ibn Abi Waqas, Allahu qoftë i kënaqur me të, se për mua, pra për rastet e mia, kanë zbritur 4 ajete kuranore. Dhe përmend rastin e parë, thot kur nëna ime u betua dhe u zotua, sa ajo nuk do të hante dhe as nuk do të pinte, deri sa unë të largohesha nga Muhamedi a.s. Pra deri në atë kohë, nëna e tij nuk ishte bërë besimtare, ndërsa djali i saj e kishte paraprirë, duke u bërë besimtar, dhe nuk e dëshironte këtë gjë nëna e tij, dhe vazhdimisht e urdhëronte që të dilte nga Islami, të largohej nga Muhamedi a.s. dhe të rikthehej fesë së etërve të tij, pra i dhujtarisë. Dhe arriti deri në atë pikë këmbgulja e nënës dhe urdhëri i saj sa refuzoi që të hante dhe të pinte. Pra ishte gatshme të flijonte veten vetëm e vetëm që djali i saj të mos bëhej musliman. E normalisht kjo është një situatë e rëndë për fëmijën kur sheh apo kur mendon se nëna e tij po vuan. Por nuk lejohet t'i bindesh dëshirave të krijesës nëse ato janë në kundërshtim me dëshirat e krijuesit. Nuk lejohet t'i bindesh urdhrave të krijesës nëse ato janë në kundërshtim me urdhrat e krijuesit. Dhe zbriti Allahu i lartësuar ajetin kuranor, wa in jahadaka ala an tushrika bi, e nëse ata të urdhërojnë, përpiqen, këmbgulin, që ti të më bësh mua i dhujtari, me alejse le të bihi ilm, për çfarë ti nuk e as një argument, as një dituri, fele tut i huma, mos ju bind atyre në këtë gjë. Pra ndaloj, Allahu i lartësuar, që fëmia në këtë rast, apo të zërkush ti bindet dëshirave të krijesës, nëse ato janë në përndështim me dëshirat e krijuesit. Si sot profeti a.s. në hadithin e ti, nuk ka bindje ndaj krijesës, kur ajo është në kundërshtim me bindjen ndaj krijuesit. O sahib huma fi dunya ma'rufa. Por në çështjet e kësaj bote, sillu mirë me ta, thot Allahu i lartësuar. Pra pasi përmendi Zoti ynë ndalimin ndaj bindjes së prindërve, kur ajo nuk është në përputhje me atë që dëshiron krijuesi ynë, na tërhoqi vërejtjen dhe na tregoi se kjo nuk do të thotë që në çështjet e tjera të lejuara, pra që nuk bien ndesh me rregullat fetare, nuk bien ndesh me atë që dëshiron krijuesi, nuk do të thotë që nuk duhet i bindesh. Jo, bindju atyre në çdo gjë të mirë, shërbej atyre, përkujdesu për ta, komuniko dhe fol me ta në mënyrën më të mirë, përpiqu të fusësh gëzim dhe lumturi në zemrat e tyre, por në rast se ata dëshirojnë nga ty që të bësh diçka, apo të thuash diçka që është në kundërshtim me atë që do krijuesi yt, Allahu i lartësuar, atëherë mos ju bind atyre në këtë gjë.
Kjo është një argument edhe për disa të cilët, disa musliman, besimi në zemrat e të cilëve akoma nuk ka zënë vend, janë të lëkundur, kur fillimisht, kryesisht kur janë në hapat e parë të islamit dhe prindërit e tyre nuk dëshirojnë që fëmia të bëhet musliman praktikant, pra duke falur namazin, duke agjëruar Ramazanin, apo duke bërë obligimet e tjera me të cilat ai dëshiron të afrohet tek Zoti i tij, dhe një nga prindërit ndoshta nuk e dëshiron të gjë, apo edhe të dy nuk e dëshirojnë, dhe fillojnë dhe marrin masa ndaj fëmijës së tyre, apo e urdhërojnë atë që të mos adhurojë Allahun, të largohet nga Islami, dhe fëmia gjendet midis dy urdhërave, urdhërit të prindërve dhe urdhërit të Allahut. Dhe ai e di që në Islam duhet i bindesh prindërve, por kjo bindje ndaj prindërve nuk është në çdo rast, nuk është për çdo gjë, nuk është në çdo gjendje, por në atë mënyrë të cilën e shpjeguam më parë. Pra në rast ata të urdhërojnë që ti të bësh diçka që është ndaluar në fenë tënde, apo të mos bësh diçka të cilën Zoti yt ta kërkoi dhe ta bëri detyrë ty, nuk lejohet i bindesh prindërve në këtë gjë, por në çështjet e tjera sillu me ta në mënyrën më të mirë me qëllim për të kënaqur krijuesin tënd. Dhe përmend Sadi rastin e dytë, thotë pash një shpatë nga plaçka e luftës, pra nga një betejë, dhe më pëlqeu shumë dhe ja kërkova profetit alayhi salatu wassalam, por Allahu i lartësuar zbriti jetin kuranor, jes elun e ka anil anfal, të pyesin ty për plashën e luftës, kulil anfalu lillahi war rasul, thua ju sa jo i takon Allahut edhe të dërguarit të ti. Rasti i tretë thotë, kur unë u sëmura, dhe kjo ka qenë pas thimit nga Mekka në haxhin e lamtumirës, në të pas të udhëtimi, pas këti adhurimi, Sadi u sëmurënd dhe mendoj se vdekja ishte fare pran ti. Prandaj i kërkoj profetit alayhi salatu wassalam që gjysmën e pasurisë ta lërë testament dikujt, pra dikujt që ndoshta nuk ishte nga trashëgimtarët ligjor të tij të përcaktuar në shariat. Dhe profeti alayhi salatu wassalam e ndaloi nga gjysma. Atëherë ai tha, po një e treta, heshti profeti alayhi salatu wassalam, duke dashur të tregoj se një e treta është e lejuar. Por, shumë dietarë thonë se edhe një e treta nuk është e pëlqyër, pra jo se është ndaluar, por nuk është më e mira, sepse në një hadith tjetër, profeti alayhi salatu wassalam, kur ju drejtua njëta pyetje, tha, u thuluth të thirë, një e treta lejohet, por prap ajo shumë. Pra nëse lë më pak se një e treta, si dhurat për dikënd i cili nuk është në trashëgimtarët ligjor të përcaktuar në fe, atëherë kjo është më e mira. Dhe këtu tregon se si profeti alayhi salatu wassalam i vizitonte sahabët, shokët e tij, shoqëruesit e tij, interesohej për çështjet e tyre, për problemet e tyre, përpiqej të qëndronte pranë tyre kur ata kishin vështirësi, dhe edhe pse kishte prekupime të shumta, ishte udhëheqësi, ishte profeti i Zotit, ishte adhuruesi i madh i Allahut, ishte ai i cili do të shpërndante dhe do të përhapte mesazhin e Zotit tek të tjerët. Kjo gjë nuk e pengonte që të gjinte kohë për të qëndruar dhe për të përkujdesur edhe për shoqëruesit e tij, sahabët e nderuar. Gjë që tregon se muslimani nëse ka një detyrë, ka një post, ka një rol udhëheqës në xhamatin e tij apo në shoqërinë ku ai është, nuk duhet ta shtyjë këtë gjë dhe nuk duhet ta bëjë mendje madh në atë pikë sa të mendojë se nuk i përshtatet pozitës së tij që të vizitojë çdo kënd apo të merret me çështje të tilla të vogla. Jo. Muslimani duhet të jetë gjithmonë i thjeshtë, duhet të jetë gjithmonë modest dhe ta di se çdo mirësi që i vjen është nga Allahu i lartësuar, dhe për të gjë duhet të shpreh mirënjohje ndaj Zotit të tij. E nëse ka një detyrë e cila ka të bëjë me udhëheqjen e të tjerëve,
me përkujdesin ndaj të tjerëve, atëherë ai nuk do t'i shohë të tjerët vetëm si ushtar të tij dhe rol edhe veten si një njeri i cili ka për detyrë vetëm të urdhërojë. Jo. Roli i udhëhesit ndër të tjera është që të sillet mirë me njerëzit që drejton, me njerëzit që kanë autoritetin e tij, jo vetëm t'i urdhërojë, jo vetëm të kërkojë për tyre, por të përpiqet që për çdo problem, për çdo vështirësi, për çdo hall të gjendet pranë tyre me qëllimin e mirë për t'i zgjidhur problemet e tyre dhe për t'i zbutur, lehtësuar hallet, mërzitjet, shqetësimet e tyre. Dhe modeli më i mirë për këtë gjë është profeti alayhis salatu wassalam, model të cilin Allahu i lartësuar na urdhëron neve në Kur'an që ta marrim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vërtet, te i dërguar i Allahut ju keni shembullin tuaj më të mirë. Dhe për këtë gjendje nuk ka zbritur ndonjë ajet kuranor, por thjesht gjykimi fetar. Rasti i katërt thotë kur un pidha me disa ansar dhe në dehje sipër njëri prej tyre goditi Sa'din me kockën e nofullës së deves. Ai shkoi te profeti alayhis salatu wassalam në formë ankimi dhe Allahu i lartësuar zbriti ajetin kuranor innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijs min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Vërtet alkoli, khamru, lmejsir, shorti, falli, bigjozi pra, dhe idhujt janë gjëra të pista, janë gjëra të ndyra. Largoju një prej tyre, sepse ato e nga veprat e shejtanit, në mënyrë që të shpëtoni. Me ta jetë kuranor, Allah i lartësuar zbriti ndalesën përfundimtare, definitive të alkoolit. Dhe në qënë rahi moment, muslimanve nuk u lejohi më konsumimi i alkoolit. Ky është hadithi të cilin e përmend Sa'd ibn Abi Waqqas në këtë temë. Hadithi i radhës po në këtë temë pra sjelljen e mirë me prindin edhe nëse ai është i dhujtar, është hadithi që e përcjell Esma bint Abi Bekr, Esmaja vajza e Abu Bekrit, Allahu qoftë i kënaqur me të dy, e cila tregon dhe thotë se një herë nëna ime më erdhi për vizitë. Në kohën e profetit alayhis salatu wassalam, pra kur profeti alayhis salatu wassalam ishte gjallë, pra kjo ndodhi, ka ndodhur gjatë kohës që profeti alayhis salatu wassalam ishte gjallë. Dhe unë pyeta profetin alayhis salatu wassalam, o i dërguari i Allahut, a ta mbaj lidhjen me të? Profeti alayhis salatu wassalam tha, po. Dhe thot Ibn Ujejne, një nga përcjellësit e këtij hadithi, se Allahu i lartësuar zbriti ajetin kuranor, La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allahu nuk ju ndalon juve që të silleni mirë dhe të mbani drejtësi me ata pa besimtar që nuk ju luftojnë juve. Pra nuk shfaqin armiqësi ndaj jush dhe as nuk ju dëbojnë nga banesat tuaja. Mbani drejtësi, silluni mirë me ata se Allahu i do ata të cilët janë të drejtë. Në këtë hadith, Esmaja vajza e Abubekrit tregon për nënën e saj, e cila i vjen për vizitë, ndërkohë që Esmaja ishte bërë muslimane, ndërsa nëna e saj akoma jo. Dhe mendojmë që ndryshimi në besim, me që ka ndryshim në besim ndërmjet saj dhe nënës, atëherë nuk duhet të ketë më asnjë lidhje midis tyre. Prandaj edhe e pyeti profetin alayhis salatu wassalam, gjë që tregon se sa herë që muslimani ka ndonjë paqartësi apo i duhet të di gjykimin fetar për një çështje, përpara se të flas, përpara se të veproj, përpara se të ndërmarrë një nism, duhet të mësoj, duhet të pyes dhe të di gjykimin fetar në mënyrë që të mos veproj diçka që është ndaluar, por të jetë gjithmonë i ruajtur nga kundërshtimet ndaj Zotit të tij. Vjen dhe pyet profetin alayhi salatu wassalam, edhe i thot, o i dërguari i Allahut, a ta mbaj lidhjen me të? Profeti alayhi salatu wassalam i thot, po, gjë që tregon se ndryshimi në fe ndërmjet prindit dhe fëmijës nuk është arsye dhe nuk është argument që midis tyre nuk duhet të ketë marrëdhënie të mira. Jo, marrëdhëniet e mira vazhdojnë, bindja ndaj prindit pa besimtar duhet të jetë gjithmonë, përveç se në ato raste të cilat i përmendëm më parë,
kur ai nuk kërkon prej teje diçka që është në kundërshtim me ligjin e Allahut të lartësuar. Dhe zbritja e tij kuranor për të rast si sot Sufjan ibn Ujejne, Allahu mëshiroft, dhe që është fjalë Allahut të lartësuar, se Allahu nuk ju ndalon juve që të silleni mirë dhe të mbani drejtësi me ata pabesimtar, të cilët nuk ju luftojnë ju, pra nuk shfaqin armiqësi ndaj jush dhe as nuk ju dëbojnë nga banesa tuaja. Mbani drejtësi me ta, se Allahu i do njerëzit e drejtë. Gjë që tregon se korrektesa në marrëdhënie me njerëzit të cilët janë në besim tjetër nga besimi islam nuk është e përkufizuar dhe nuk është e veçantë vetëm në raportin ndërmjet fëmijës dhe prindit të tij, por muslimani është i urdhëruar nga Allahu që të ketë marrëdhënie korrekte dhe të jetë i drejtë me të gjithë edhe nëse ata i përkrasin një besimi tjetër, sepse Allahu i lartësuar e ka ndaluar padrejtësinë, nuk e do atë dhe nuk i do ata të cilët e veprojnë padrejtësinë. Argumenti i fundit që sjell autori Allahu mëshiroft për këtë temë, pra sjellja e mirë me prindin edhe nëse ai nuk është musliman, është një hadith i cili e përcjell Umar ibn al-Khattab, Allahu qoftë i kënaqur me të, i cili pa të shite një robe të bukur e pëlqeu dhe i tha profetit alayhi salatu wasalam, o i dërguari i Allahut, merre, blije këto robe të bukur me qëllim që ta veshësh në ditën e xhuma dhe kur vinë delegacionet për të të takuar. Profeti alayhi salatu wasalam i tha se këto robe e veshin vetëm ata, për të cilët nuk ka pjesë në botën tjetër. Kjo për faktin sepse ajo ishte një rob nga mëndafshi. Më pas, profetit alayhi salatu wasalam i sjellë një robe të ngjashme, pra prej mëndafshi, dhe këtë robe ja dërgon Umrit. Umri i çuditur vjen tek profeti alayhi salatu wasalam dhe thot: "O i dërguari i Allahut, si mund ta vesh unë këtë robe kur më parë the ato që the?" Pra, ndalimin për të. Profeti alayhi salatu wasalam tha: "Nuk ta dhash që ta veshësh, por mund ta shesësh apo mund t'ja veshësh, t'ja japësh pra përveshje dikujt tjetër." Dhe Umri, Allahu qoftë i kënaqur me të, i ia dërgoi si dhuratë vëllait të tij i dhujtar në Mekë. Ky është hadithi. Umri, kryetari i besimtarve pas Ebu Bekrit, Allahu qoftë i kënaqur me ta, sheh një robë të bukur në treg dhe dëshironte nga mirësia që kishte në zemrën e tij që këtë robë ta kishte profeti alayhi salatu wassalam. Duke i thënë, dhe duke i sugjeruar, o i dërguar i Allahut, blije këto robe, me qëllim që ta veshësh në ditën e xhuma dhe kur vinë delegacionet. Gjë që tregon se në këtë ditë veçantë të javës, që është dita e xhuma, muslimani në prezantimin e namazit të xhumas duhet të vesh robat më të mira që ai ka, dhe gjithë secili sipas mundësisë së tij. Dhe po ashtu edhe kur pret njerëz duhet t'i presi ata me paraqitjen më të mirë, si që t'vi dhe do të trajtohet kjo temë edhe të çështja e mikpritjes së mysafirit. Prandaj muslimanët duhet të tregohen të kujdesshëm me paraqitjen e tyre kur vinë në xhami. Në xhami nuk mund të vinë me të njëjtat rrobe të bëra pjesë nga puna e tyre. Nuk mund të vinë me të njëjtën pamje apo me erë të rëndë të cilën mund ta kenë nga puna e tyre. Por xhamiat janë vendet më të dashura tek Allahu. Në to mblidhen muslimanët dhe askujt nuk i lejohet që t'i lëndojë të tjerët, jo vetëm me fjalë, por edhe me paraqitjen apo erën e pakrëndshme të tij. Dhe shihni modelin e profetit alayhi salatu wassalam dhe se si ka qenë kjo çështje tek sahabët. O i dërguari i Allahut, merre këtë robe me qëllim që ta veshësh në ditën e xhuma. Pra meqë është një robe e bukur, atëherë merre për që ta veshësh në ditën e xhuma apo kur vinë delegacionet. Gjë që tregon se kur muslimani do të takoj njerëz, atëherë duhet të jetë i rregullt në paraqitjen e tij. Dhe shenjë e respektit dhe mikpritjes ndaj tyre është që të vesh edhe rrobat më të mira që ai ka. Por duke qenë se kjo rrobë ishte nga mëndafshi, atëherë profeti alayhi salatu wassalam i tha se këtë e veshin ata të cilët nuk kanë pjesë në botën tjetër, pra nuk kanë shpërblim. Pra nuk është për muslimanët, edhe qëllimi është meshkujt, muslimanët meshkujt. Sepse në hadithet e tjera, profeti alayhi salatu wassalam ka treguar
se mëndafshi dhe floriri janë të ndaluar për meshkujt e umetit tim dhe të lejuara për femrat e umetit tim. Dhe pasi vjen në një rast tjetër profetit alayhis salatu selam i sjellin një robe të ngjashme mëndafshi, i ia dërgon Umrit. Umri i çuditur sepse e mbante mend fjalën e profetit alayhis salatu selam dhe dinte gjykimin fetar në lidhje me mëndafshin për meshkujt. Prandaj shkon dhe pyet i çuditur profetin alayhis salatu selam: "O i dërguari i Allahut, si mund ta vesh unë këtë robë ndërkohë që ti the ato që the, pra përmendi gjykimin më parë?" Profeti alayhis salatu selam i tha: "Unë ta dërgova me qëllim jo që ta veshësh, por mund t'ja japësh dikujt apo mund ta vesh dikush tjetër, pra siç mund të jetë në rastin e një femre nga të afërmet e tua, apo mund ta shesësh duke siguruar disa të ardhura prej saj." Dhe Umri radiallahu ta'ala anhu i adhuroi vëllait e tij që ishte akoma i dhujtar në Mekë. Gjë që tregon se lejohet, i lejohet muslimanit që t'i dhuroj dhurata jo muslimanit pa besimtarit. Dhe përderisa kjo gjë lejohet jo për vllajin apo edhe për njerëz më të largët se vëllai, që ndoshta nuk janë prej farefisit tënd, mund të jenë miqtë tuaj të tjerë, atëherë për prindrit është akoma edhe më primare. Është akoma edhe më primare dhe kjo është arsyeja për të cilën autori i librit Imam Buhariu Allahu mëshiroft e përmend këtë hadith në temën sjellja e mirë me prindin edhe nëse ai nuk është i dhujtar, edhe nëse ai është i dhujtar. E lutim Allahun e lartësuar që t'i ruaj prindit tan, na japi neve morale dhe sjellje të mirë me ta. Subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.